katër. Po. Këto të federatës Mirllaf ose të FIBA-s thonë që pse keni vënë kamerat këtë, sepse me rregullore duhet të jenë përballë me stolat. Domethënë ata e marr vesh, por ata jo, ata e kanë bërë kërkesën që para 2-3 ditësh që duhet të jenë kështu, sipas rregullores. Tani sot nuk e çaj bë, po nesër për shembull duhet të jenë andej. Po. Këtë që është me logo? Po. Po. Okej. Po, himnet. Thank you.
Përshëndetje nderuar miq, jemi drejt për së drejti nga Pallati i Sportit Feti Borova, ku pritet të nisë takimi i vlefshëm për kampionatin evropian U18 divizionit C. Shqipëria përballet me Kosovën, një takim pra që natyrisht transmetohet për herë të parë në Radio Televizionin Shqiptar, që i takon kësaj moshe 18 vjeçar me kuqezinjve të vegjël, cilët përballen me Kosovën, një grup i përbërë nga tre skuadra, kujtojmë është edhe Moldavia në grup me dy skuadra tona shqiptare, dhe takimi i parë, pra debutim në këtë Europian, është pikërisht në këtë sallë, ku në vitet e fundit, basketbolli shqiptar ka parë ndeshje mjaft të mira, të suksesshme edhe në arenën ndërkombëtare, po dhe në ndeshjet mes klubeve, gjithmonë ndërkombëtare apo dhe kombëtare. Dhe tashmë, pas e kemi ndjekur kombëtare të mëdha, meshkuj apo femra, një transmetim edhe për U18-ën, që do të zgjas nga data 3 gusht deri në 8 gusht. Natyrisht një kampionat evropian i cili është më i shkurtër në ditë dhe në ndeshje si rrjedhoi e pandemisë, ashtu siç janë të tre divizionet, ashtu pra do të jetë edhe divizioni ynë. Ndërkohë le të ndjekim dhe himnet kombëtare. Ndjekur himnin e Kosovës të nderuar miq, tashmë dhe himni ynë kombëtar. Kemi ndjekur dhe himnin ton, pra të dy himnet, Kosovës dhe Shqipërisë. Ndërkohë, treshe gjykimit në këtë përballje do të jetë Ali Sakaçi, është gjyqtari i parë ndeshjes nga Turqia, ndërkohë dy asistentët e tij, Mladen Lucic dhe Igor Esteve Malmierka nga Andorra, ndërkohë që është gati për të nisur takimi, ekipi ynë kombëtar i U18-ës drejtohet nga Melzin Lazimi dhe asistenti i tij Bruno Hoxha. Një grup lojtarësh të cilët më së shumti aktivizohen në kampionatin shqiptar, por ka dhe lojtarë që aktivizohen jashtë, do t'i përmend shumë shpejt ata të cilët janë në këtë 12-çe. Për ekipin ton, Martin Krypçi, Fatbar Xhabina, Alexis Nika, Fernando Paloka, Deni Golemi, Qiriako Generali, Marcel Danushi, Endri Çelmeta, Teddy Luka, Andri Jareci, Kedi Gjore dhe Aiden Rama. Ndërkohë që për Kosovën, 12-çe është kjo, Anes Gashi, Enver Memqaj, Hajriz Hazeri, Dardan Maxharaj, Bledar Thaçi, Eliot Peçi, Visare Jupi, Dion Sheqiri, Rinol Gashi, Enes Huduti, Bardi Strefi dhe Albarit Syla. Këto janë dy rosterat, dy përbërjet të dy skuadrave. Ndërkohë ne po shohim në ekran grafikisht edhe
ekipin tokomtar dhe natyrisht vjetër edhe shtatëlartësia mjaft e mirë e skuadrës tonë, që natyrisht në vitet e fundit ka një përmirësim të ndjeshëm në të gjitha ekipet kombëtare, një verë e cila ka patur për Shqipërinë një aktivitet të gjerë me ekipet kombëtare të moshave, ku tre kanë qenë tek meshkujt, pra U16, U18, U20 dhe tani U18, ndërkohë që po tre skuadra edhe tek femrat, U16, U18 dhe U20. Natyrisht spikatin për femrën ndeshjet e mira të U20-s, fitore cilat janë arritur me Ukrainën, me Armeninë, pikërisht në një aktivitet që është zhvilluar në Jerevan të Armenisë. Ndërkohë U18-a po zhvillon takimet aktualisht në Sofi, pritet edhe U16-a, ndërkohë që për meshkuj është mbyllur U20-a, nuk ka mundur të marrë fitore, pra U20-a për meshkuj. Ndërkohë U18-a pra është tani në aktivitet dhe U16-a pritet që të zhvilloj aktivitetin e saj, kujtojmë që e ka në Prishtinë, pra një aktivitet U16 i divizionit së, pra kampionati Europian, do tjetë ky grup, pra i cili do të luaj në Prishtinë. Tani gati për të nisur, një pa tjetër ajo çfarë shihni dhe në sfond është një numër jo i vogël i njerëzve, të cilët janë lejuar sot me një kapacitet 30% të sallës, pra siç është edhe rregulli nga një korriku. Natyrisht kemi lënë pas të paktën në kampionatin shqiptar finalet e qershorit, të cilat e kemi ndjekur pa tifoz për shkak të rregullores anti-Covid, por tashmë diçka ka ndryshuar, pra një 30% është në këtë sallë Feti Borova, e cila në këto ditë të nxehta të gushtit është një sallë shumë komode për ta parë, për ta ndjekur ndeshjen me temperatura shumë të freskëta, ku edhe mbarvajtja dhe zhvillimi i ndeshjes është patjetër më i lehtë, më i mirë, ashtu siç pritet dhe të jetë. Shikojmë sot dy skuadra shqiptare në parket. Nuk është hera e parë natyrisht që dy skuadrat tona takohen, sidomos në ekipet e moshave nëpër kampionate europiane. Dhe tashmë pra dhe për U18. Kujtojmë trajneri i Kosovës është Bekim Maxhuni. Ja do të shohim edhe formacionin e parë të Kosovës, ku me sa duket do të jetë Hazeri, lojtari i Bashkimit. Ndërkohë ja dhe shohim edhe skuadrën tonë në fjalën e fundit të trajnerit parë sa të hidhe në fushë. Ja pra, shohim lojtarët e Kosovës, ku është Sheqiri, një 2-10 i cili luan me Trieste në Itali, gjithashtu është Ejupi, mëtej është Gashi, Anes Gashi, pra si që përmënda është Hazeri, dhe gjithashtu dhe Rinol Gashi, pra këto janë lojtarët e formacionit të parë pra të Kosovës. Ndërkohë për Shqipërinë është Generali, është Krypçi, gjithashtu Nika, është Matej Luka. Pra ky është pak e shumë formacioni i parë dhe Paloka, Fernando Paloka, pra që plotson formacionin e parë. Kto janë dy formacionet e para për Shqipërinë dhe Kosovën. Gati për të nisur, ja dhe xhemi i parë. Ja dhe xhemi i parë që shmar nga përfaqësuesja e Shqipërisë. E ka marrë organizimin Generali. Kujtojmë U18 ka patur gjatë muajit korrik një grumbullim të plot në qytetin e Korçës, është zgjedhur patjetër për vetë temperaturat dhe klimën e mirë të Korçës në periudhën e korrikut. Pra një grumbullim i atijshëm dhe një stërvitje e mirë gjithëre ditëve dhe vetëm në këto ditët e fundit kanë mbritur pra në Tiranë për ndeshjet, ku kanë zhvilluar edhe miqësore me klubet e këtushme, me klubet të ekipeve të para. Ndërkohë ja depërtimi, një top tabelë, pra gjithçka e barabartë 0-0 në këtë fillim nga këto dy aksione të para. Shohim edhe një herë, është Generali. Jaku provon ai të depërtojë, ndërkohë në cep aty gjuajtja e Palokës, sakt. Udhëheq përfaqësuesja e Shqipërisë pas këtij aksioni të parë, kështu 3-0 dhe 3 pikë të para pra të Fernando Paloka që aktivizohet me Dinamon. Gjatë transmitimit, do t'i përmend edhe klubet
ku ata luajnë padyshim dhe për lojtarët e Kosovës, për të parë dhe për të treguar edhe aktivizimin e tyre në kampionatin shqiptar, patjetër edhe për ata që luajnë jashtë, por sidomos për kampionatin shqiptar, për të kuptuar në një farë mënyrë edhe ndoshta klubet që kanë patur më tepër prurje në mosha, pra natyrisht dhe në mosha të tjera, U16-U20, por në U18 pra për të parë kush ka patur më tepër prurje në kombëtare. Shohim tani topin e qendër, ndërkohë që vjen depërtimi i Gashit, nuk ka shnuar. E ka marrë edhe njëherë Generali. Generali, kujtojmë, aktivizohet me Elpis Kalithea në Greqi 1.84 gjatë. Ja ku futet ai në këtë gjuajtje të cilën nuk e ka shnuar. Në kërë rikuperohet topi, shpejt nga Nika. Nika i cili provon dhe përtoj vetë me tabel, ka shënuar dhe përfajsuës e Shqiprizu dhe iqë 5-0 për balë Kosovës. Ja ndërko, e Jupi, ndërko ja dhe gjuajtje ti për 3, nuk ka shënuar një top tabel që zotrohet nga Luka, lojtar i Kamzës. Shohim ndërko Generali, Jaku kalon me njerë tek Luka në kraun tjetër, po ka një interceptim dhe në fund ja dhe koshi pari bukur i shnuar pikërisht nga Anes Gashi, lojtar i Trepçes së Mitrovicës, 1.92 i gjatë dhe është vetëm 16 vjeç. Pra në këtë turnetu 18-ës ai mjaft i ri, po madje është edhe në formacionin e parë. Shikojmë tani Paloka dhe një Generali. Jaku depërton, në fund topi ikën nga kontrolli, megjithatë aty poshtë Nika. Shohim ishte Krypçi pra që zotroi topin tabel, ka dalë jashtë topi. Takon edhe një përfaqësuese së Shqipërisë me 9 sekonda, duket që gjyqtari ka ndoshta një paralajmërim për trajnerin e Shqipërisë. Ne po shohim përsëritjen e rastit. Mirë, po gjyqtari ka folur gjatë trajnerit. Këti nëse është për çështje protestash. Megjithatë i takon sulmi Shqipërisë me 9 sekonda. Shohim ndërkohë depërtimi Generalit, topi aty në cep. Dhe ja kjo gjuajtje për 3, nuk e ka shnuar Luka. E ja vërtet kundër sulmi, pra 2-3 momente, një pas gabuar, një gjuajtje e humbur dhe kështu Kosova ka arritur pra që të rikuperoj këto dy aksionet e fundit, 5-4. Ja kështë dhe njërë Paloka. Shohim Generali. Ja dhe njërë Paloka për Nikën. Nika i tiri. E, ka shpenzuar gjithë 24 sekondet e sulmit përfaqësuese jonë, pa gjuajtur drejt koshit. Ka përfunduar, është dëgjuar dhe sirena dhe kështu i takon edhe njërë Kosovës. Ndoshta ishin dy reaksionet mirë të parat, por një farë euforie duket se i kanë ndikuar lojtarëve tanë. Atë kundërt më stabil duken lojtarët e Kosovës, nuk janë zhbalancuar nga ato 5 pikë të parat të Shqipërisë. Jaku është tani Hazeri, lojtari i Bashkimit të Prizrenit. Sheqiri, Gjuan, nuk ka shnuar. Niset Generali. Shohim Generali topi tek Krypçi sërish. Është Luka. Gjuajtja e sakt. E sakt pas 3 ndoshta 4 sulme shtumbura nga përfaqësuesja jonë. Udhëheq tani me 4 pikë gjatë falli. Fall i shpejt, i panevojshëm. Do të kemi tani edhe ndrim, shikojmë. Është gati Marcel Danushi, lojtari i Teutës. Ndrimi i parë pra për përfaqësuesin ton. Ulet Luka, ndërkohë që edhe Kosova me sa duket. Ja çojmë, jo, nuk ka ndrim, nuk ka ndrim për Kosovën. Vetëm përfaqësuesi jon pra ka kryer një zëvendësim. 8-4. Shohim tani depërtimin. Ja, pasi aty poshtë është
shumë shtë të lartë Sheqiri, si që dhe përmënda, 17 vjeç, ai 2-10 i gjatë, është lojtar që aktivizohet në Itali me Triesten. Me gjatë, ende, ndoshta nuk i kanë pasuar aty poshtë, ja, ndërkohë, shpejt, ka rritur, Paloka, të shënoj, vetë të ka vjedhur, ka shkuar tani në 10-4. Shohim ndërkohë përgjigjen. Përgjigjen shpejt, ka arritur Anes Gashi të realizoj. Ja ndërkohë edhe përgjigje tashmë në kraun tjetër, ka arritur të shënoj Krypçi, Martin Krypçi, edhe ai është njëtar shtatlar, 2-10 i gjatë. Aktivizohet në Shtetet Bashkuara të Amerikës në San Antonio me një nga gjimnazet atë tjeshme. Ndërkohë, merë të medabel nga Nika, por pas ka buar, jep mundësi tani dhe faul. Faul do të ketë gjuhet e tjera, do tjetë pikërisht Visare Jupi, cili do tjetë në vijën e gjuhet e tjera. Një pasimi ka buar, nuk janë kuptuar mirë tjetë, ja shikoni dhe njërë momentin, kanë qenë shumë pranë dy lojtarët, asin nga organizatorët nuk erdi që t'ja merë të topin Nikës, pra që e morin e tabelë. Ndërko 10-7, u dheq për fajsusja jonë. Ka arritur të shënoj të parën, kujtojmë Visare Jupi është 1.96 i gjatë, lojtari i Rau, vecit 18 vjeç. Ja të shikojmë edhe gjuajtjen e dytë. Ka realizuar e Jupi, ndërkohë që në tabelën e kushme elektronike ka një problem tek pikët. Shohim tani. Ne ka pikërisht Generali. Ja aty poshtë Krypçi, pasin që vëri qarkullohet, Nika, shpejt Generali, gjuon për tre. Nuk ka rritur. Ja ndërkohë dhe ky top që ikën nga kontrolli. Vjen dhe gjuajtja e pasakte e Jupit, kundër sulmi Generali niset. Shohim tani Generali. Ndërkohë që Danushi provon në crown tjetër, Krypçi. Edhe një Paloka. Pasimi për Krypçin, atje në cep, i vështirë pasi, 3 sekonda duhet gjuajn, edhe blokohen. Shohim tani, e Jupi, Visare Jupi. Jupi tiri provon, futet, ndërkohë që thëndi njerë tek Peqi, Eliot Peqi, vetari Marigona, Hill, Prishtina. Dhe ka shënuar e Jupi. Ka shënuar e Jupi. Pra 11-10. Kosovë dhe heq 11-10. Ja ku është Danushi. Kove të poshtë tek Krypçi. Sërish Danushi. Ja të shojmë Nika Paloka. Edhe njerë Nika. Nika i tiri këthejt. Gjuon për dy. Nuk ka shënuar. E ka marrë tani dhe njërë Paloka. Sërish Generali. Ja ku pason atyre se Paloka. Dhe vjen kjo gjuajtje sërish në sekondin e fundit të sulmit. Shumë sekonda digjen do është duke u qarkulluar. Dhe ja kundër sulmi i thjesht. I thjesht tani Shqipria ka marrë pushim. Ka marrë pushim 13-10 u dheqë Kosova. Një kundër sulm i thjesht 2-1. 3 minuta mbeten nga periudha e parë. Merret pra dhe pushimi i parë i përfaqësuesit tonë. Nisën shpejt patën ato krusha të fillimit, të cilat erdhën më së shumti me sulme graduale në gjuajtje. Edhe në tektuk ndonjë interceptim dhe ndonjë kundërsull. Mirë po në crown tjetër, Kosova arriti pak a pak të mërë të vetën, duke qënë pak më pak euforik, më të qetë dhe luajnë thjesht.
Rezultati që shënon në tabelën e madhe është 13-12, pra Kosova udhëheq 13-12. Ka një problem të vogël me të shikoj tek pikët e tabelës madhe dhe ndoshta dhe po shënohet me vonesë kjo bën që tek tuk edhe nga publiku dikush edhe të kërkoj ndonjë korrigjim tek pikët, megjithatë ky është rezultati që shohim në ekran. Pra Kosova u dhejsh me një pik, por, ja, e shikone dhe trajnerin e Kosovës, i cili në tavrinë e gjyqtarisë, edhe i pretendon diçka për pikët. Me gjitha të për momentin, rezultati është fiksuar kështu. Shikojmë tani, pas pushimit, çfarë ndryshon. Ka marrë Paloka. Ndërkohë që është futur në lojë Jareci. Ja dhe pasi Krypçit, vjen kjo gjuhet e për tre. Mirë po, ndoshta është e tepruar deri diku që tentohet shumë herë për tre pikë. Kemi lojtarë shtatëlar, cilët brenda në zonë mundet që japin kontribut aty poshtë, si Krypçi dhe tani dhe Jareci. Kujtojmë, Jareci është një lojtar 2-4 gjatë, i cili aktivizohet në Spanjë me ekipin e Rapallo. Ka marrë tani organizimin Deni Golemi, lojtari i Dinamos. Ja ku është Jareci. Kujtojmë, Jareci 17 vjeç. Pra do të ketë edhe një vit në U18-ën. Ndërkohë që ka një faull, më sa duket aty tek Krypçi. Ja ka shkaktuar pikërisht Sheqiri. Shohim tani nga vija anësore, i takon edhe njëherë formacionit tonë me 14 sekonda, Kosova po bën gati një ndrim. Bëhet gati për të hyrë në lojë Bardi Strefi, lojtar që aktivizohet në Gjermani, me ekipin e Jobsters Gieben, 17 vjeç. Ja ta shohim këtë ndroja i nga Kosova. Nëse duket do të ulet pikërisht Gashi, Rinold Gashi. Dhe në lojë pra i Strefi. Lojtar shtatëlar, 2-2 gjatë, 17 vjeç. O, ja dhe vjedhja. Ja dhe vjedhja, ja dhe interceptimi. Dhe shumë let e ka shtuar Eliot Peçi, topi dhuruar në dorë. Shkojmë tani. Golemi. Topin e ka Jareci. Shohim Golemi, faull. Falli shnuar nga Ejupi, 15-12, u dhejsh Kosova. Ndërkohë jate ndrimi që do të kryet tani tek përfaqësuesja jonë. Diçka lazimi i kërkon në gjyqtarit. Me gjithë të këthemi të kloja, pa e kuptuar do të në fakt pretendimin e ti. Shikom tani, Golemi, topit e Krypçi. Ja, ndërkohë edhe njërë vjen gjuajtë, sakt, realizon Kejdi Gjore. Gjore, 1.92 gjatë, 18 vjeç, 15-15. Gjithka e brabart, ja ku e ka tashmë Peçi. Edhe gjuajtja, nuk ka shnuar Peçi. Kanë ndoshta një farë sigurie tani lojtarët tanë me 2-3 ndrime që u kryen. Ja ku është Golemi. Edhe gjuajt me tabelë. Nuk ka rritur dot, ndoshta asë për të shërbyrë si pasim. Peçi, vetë shkon. Ja, kërcimi bukur e ti, i fuqishëm. Arin të shënoj, shkon dhe njerë 2 pikë para për fajsuesja Kosovës, 17-15. Ka topin tani, Golemi. Bloku lartë. Golemi cili futën zonë, nërsa të reshë edhe njërë të Jareci. Shpetani, Gjore. Jako është Jareci cili po futët në zonë. Ndërko 0 sekonda kronometer, gjuajtja e nëzituar e shpet, po edhe lojtarët e Kosovës nëzitohen duke unisur në një kundërsullë, ma ty në pak sekonda ka numër topin, ka dalë jashtë.
Ko ja dhe ndrimi është ulur kujtojmë krypçi dhe në lojë është Aiden Rama. Aiden Rama është lojtar I Dinamos 18 vjeç. Edhe ai është atlar 2.5 gjatë. Pra nuk mungon shtatlartësia, sidomos tek qendrat. Duhet besuar pak më tepër tek qendrat. Shkruajmë tani. Golemi. Jaku futet ai derisa çon tek Jareci që gjuan. Shumë sekondat fundit periudës parë, ja vetëm 4 sekonda. Ndoshta nuk e kanë kontrolluar. Po, fal, fal në sul. Fal në sul, fal në sul. I takon përfaqësuesit ton, ndoshta në 1.6 sekonda që mbeten, nuk është se do të bëjnë ndonjë gjë, por ja ta shkojmë. Ja, ja, falli, po, sepse është gjatë bllokut. Dion Sheqiri është postuar gjatë bllokut dhe ka përplasur lojtarin. Kështu që topi takon përfaqësuesit ton, pra siç thash, vetëm 1.6 sekonda mbeten. E rëndësishme është që nuk i dha mundësi pra Kosovës që dëgjuante dhe të shënonte. Kështu mbyllet periudha e parë, 17-15 Kosova udhëheq. Një periudhë e parë e cila natyrisht nisi me një vrrull, por ndoshta kur Kosova u kthye në lojë duke shënuar disa pikërisht duke marrë avantazhin, aty dhe nisën tek tu gabimet e përfaqësuesit ton. Megjithatë, ndrimet që u bën tani ja, disa nga aksione më të mira të këtij 10 minutësh të parë. Pikërisht me 2-3 ndrime, 2-3 lëvizje aty në fundin e periudhës së parë, ndoshta diçka u kthye në sulmin e përfaqësuesit ton. Megjithatë, në krahun tjetër është një Kosovë e kujdesshme dhe lojtarët që erdhën nga stol janë po lojtarë cilët mbajnë peshë. Ndaj dhe kanë dhe avantazhin. Do të shikojmë në minutat e mëteshme të dy skuadrat, patjetër sepse është ndeshja e parë. Ndoshta edhe shumë ndeshje miqësore nuk janë zhvilluar dhe të dyja janë të kujdesshme, tregohen shumë të kujdesshme. Pasi dhe emocionet janë pjesë shumë e rëndësishme. Janë vetëm 18 vjeç, pra një pjesë e mirë janë 17, ndoshta edhe 16 vjeç si në rastin e Kosovës, i gashit pra. Dhe pa tjetër që përfaqësuesja jonë luan përballë në sallën Feti Borova në Tiranë, përballë këtij publiku. Që pa tjetër ka ardhur sot të ndjek U18. Pra shumë shpesh ne edhe kemi përmendur në vitet e kaluara se sa ndoshta ka qenë publiku pak jo i përfshirë në ndeshjet e basketbollit, por vit pas viti janë afruar, janë shtuar. Dhe duke parë kaq njerëz edhe për U18 është një sinjal i mirë. Shikojmë tani. Perioda e dytë. Ka marrë topin Peçi. Peçi i cili po pret e jupin, ai e merr topin. Ndërkohë që në qendër po luan i strefi, kujtojmë. Ja dhe po kosh personal. Jo, fallosun, fallosun, fallosun me ka kthyer gjyqtari. Është falli nga vet ja shikoni depërtimin. Po, ky krah që ju e shikoni i hapur kështu drejt trupit mbrojtësit të tij pra, është fall. Pra nuk lejohet dhe për më tepër ndoshta edhe në fytyrë diçka e ka goditur, por më tepër është pjesa e krahut sepse në gjuhën e gjyqtarëve ajo e ndihmon e favorizon lojtarin që të kalojë. Por sa po kanë fituar topin e kanë humbur më një herë lojtarët tan. Kujtem për Kosovën, ja shikoni momentin. Duket ka shkelur vin momentin që është futur në lojë dhe ka zotruar edhe topin, kështu që është jashtë dhe i takon Kosovës. Kujtojmë me 14 sekonda kjo sulmi tyre. Për Kosovën kujtojmë është futur në lojë Albarit Syla, është 2-2 gjatë, lojtari me numër 77, lojtari i Omnia Basket, 18 vjeç. Ndërkohë, ja gjuajtja nuk ka shënuar, niset Golemi. Golemi i cili në fund bllokohet. Bllokohet pikërisht nga Istrefi. Do të kemi një ndrim tani te Kosova, do të futet edhe një herë Hazeri i Bashkimit. Dhe në përfaqësuesin ton rikthehet edhe një herë generali 184 gjatë.
E shkon edhe një herë bllokun pak më parë, një kërcim dhe një ndjekje shumë e mirë e Strefit, i cili ka bërë tani edhe interceptimin. Topi ka dalë jashtë. I takon përfaqësuesit tonë me 17 sekonda. Jaku është dhe njerë gjore. Ndërko, dhe përtimi dherë në fundi, Golemit nuk ka shnuar. Aty po është edhe njerë me fort, sakt. Aiden Rama ka shnuar, 7 lartë. Që që thash, 2-5 gjatë. Detari Dinamos. Ndërko që ka marrë tani Hazeri. Jaku vjen këj dhe përtimi. Gjuajt e ndoshtë e jo fort e mirë, por rrugës gjatë dhe përtimit ka patur një faul në dëmë të Jupit. Ja, shikone dhe njërë momentin, faulit duket është në fund i Arecit. Do të ketë dy gjuajt e gjira, 17-17, gjithë shka e barabartë. Realizon të parë, edhe njërë Kosova e merë avantajën me 1.18-17. Ndërkë që nuk shënë të dytën, Jareci ka marrë topin apel, dhe duket ka shkelur vijen. Ka shkelur vijen, momenti që ka ndaluar për të pasuar, Jareci i takon edhe njërë Kosovës. Gjyqtari i fletë pak Jareci, sepse pas u morë vendimi a i e hodit topin dhe... Edhe pësaj nuk e ka bërë për një shenë nervozit, por që dhe që gjyqtari ti takon. Janë ndërkohë dhe kundë gjuajtja. E sakt, realizon Hazeri. Dhe shkon të rinë në 21-17, Kosova. E ka dhe njërë generali. Ja dhe interceptimi kundër sulmi i Kosovës dhe në fund Gashi sakt. Sakt, Anes Gashi, 16 vjeçari, i cili dhe vetë interceptoj dhe vetë shnoj. Ndërkohë që është edhe njerë generali. Shohim pak vështirësi aty në hyrjet zonës, me gjithë edhe njerë generali. Kalon edhe njerë tek Jareci, gjuan, sakt, sakt, realizon Jareci. I vlefshëm për 3 pik, 23-20. Minutaja është atëlar 2-4 i gjatë që poluan mirë edhe brënda dhe jashtë zore. Ndërkohë ja dëvërtimi Gashit, pasin jo të mirë. Generali niset kundër sulmi, po shumë i mirë pasi dhe në fund vjen koshi. Afrohet përfaqësuesja jo 23-22 me një kosh të shënuar nga gjore. Një kundër sulmi bukur, sepse me 2 pasime shkua në kraun tjetër. Interceptimi në fillim nga generali. Kalimi dhe mëtej dhe pasimi i generalit ishte mjafti sakt, sepse afroi mbrojtësin drejt vetës dhe i dha pasimin, pra që shtu e detyron dhe Kosovën tani të marri pushim në partë të kësaj ndeshje. Pra gjendja e pushimeve është 1-1, e kanë edhe nga një në këtë pjesë të 2-3 nërë. Kosovë dhe që 23-22, ja ne po qëkëm pak edhe tabelën e trenirit Maxhuni, Beki Maxhuni. Ja, dhe njerë, koshi fundit është... Një kundër sulm që e gjenë 2-1, mbrojtjen e Kosovës. Shohim ndërko. Edhe njerë ka Peqi. Ja, ku dhe vërdojnë, bukur pasi, i Strefi shënon, i bukur pasi, i Gashit. Êshtë vërtet shumë simpatik kërëtar, Anes Gashi, me shumë impact të Kosova, mirë po, shkojmë edhe generali. Ndërko, Jaku vjen, dhe vërtimi, gjuetja e Sylës, nuk ka shnuar,
Edhe Gjenerali po jep ritëm, po jep ritëm lojës, nxiton, është i shpejt. Ja ndërkohë edhe njërë. Topin e ka Gjenerali, ndërkohë që nuk shkon topi poshtë për Ramën, por vjen kjo gjuajtje sakt, si të qoftë, nga Jareci, pra luajtën një pick and roll bashkë, pak më parë pikërisht Gjenerali me Ramën, por pasi shkoj në fund, pikërisht Jareci që shënoj dhe tani Kosova është me vetëm një pikë avantazh, 25-24, shkoj në 27-24, është edhe një ristrefi, i cili erdhi nga Stori, mirë po, a i po jep një pjesë mirë të pikëve të përfaqësuesit të Kosovës, një lojtar elegant, një lojtar i shpejt, i cili është një 2-2 i gjatë, luan mirë edhe ai brenda dhe jashtë zone. Ndërkohë gjyqtar ka përshtytur, ka një fallë, po hapa. Jan hapa i takon Kosovës, gati për të kthyer në lojë tani dhe një herë Krypçi. Ja shkon edhe një herë hapat momentin kur niset Jareci. Ndërkohë që janë ndruar edhe një herë qendra tek përfaqësuesja jon, vazhdon pra Jareci si një qendër 4. Dhe natyrisht luan edhe jashtë zone, ndërsa Krypçi zëvendëson Ramën. Ja edhe Kosova do të bëj këtë ndrim sepse i përshtatet shtatëlartësisë. Ulet me sa duket këto momente Huduti, edhe ai lojtari i Bashkimit. 2-1 gjatë dhe futet Sheqiri, pra që është më shtatëlar 2-10. Shikojmë ndërkohë, ja dhe gjuajtjen nuk e ka shënuar Gashi aty në tabelë. Fitues i strefi topit parë, me që edhe topi ka dalë jashtë, i takon dhe njerë për fajsuses Shqipërisë. E mbar avantazhin Kosova me 3 pikë. Një periudhë e dytë që kam përshtypjen të dy skuadrat i kanë lënë pas emocionet e fillimit. E periudhës parë vërtet ka tek tuk ndonjë gabim, por që janë më të qetë, më stabil. Dhe në fundit edhe duhen kuptuar, janë vetëm adoleshent, pra 17-18 vjeç. Shojmë tani Gjore. Jaku provon të depërtoj aty në fund, Golemi, gjyqtari ka parë një faull. Po ja dhe falli, një depërtimi Golemit mes dy lojtarve, ndërsa po shohim edhe ndrimin, Syla ulet, dhe në lojë është Gashi dhe një Rinol Gashi, janë dy Gashi, pra të dy të Trepçes. Kujtojmë Syla, si që dhe përmënda, 18 vjeqë, edhe i shtatëlartë, ndërko Jareci tani do të ndrohet, dhe në lojë është dhe njerë Nika, Alexis Nika, është lojtari Skënderbeut, pra të Korçës, 2-4 gjatë, 17 vjeqë, është vërtet shumë pozitive, që nuk vinë lojtarë në komptarë, edhe të moshave, pa tjetër dhe më vëndë të tjenë dhe tek komptare e madhe, pra që nuk vinë vetëm nga Tirana, por dhe nga qytetet tjera, dhe nga një qytet si Korça, pra nga një klub si Skënderbeu, që gjithmonë ka furnizuar komptaren në të kaluren me lojtarë. Dhe është lajmë shumë mirë rikëtimi i Skënderbeut me lojtarë me elemente në komptare. Ndërkohë ja një blok drejt golemit, sepse Korça gjithmonë ka patur shtatëlartësi, gjithmonë ka patur lojtarë të mirë, atletikisht mirë të përgatitur. Thjesht në vitet e fundit ka patur në fakt një vakum për lojtarët meshkuj, sepse tek femra ka shumë lojtarë në kombëtare, pra Skënderbeu, si tek moshat dhe tek kombëtare e madhe. Ndërkohë, ndrimi i strefit, një nga lojtarët më të pikatur tani në periudhën e dytë. Shohim tani Gashi, ja dhe Salet, sepse bën një kalim për para, një tip pressingu për para formacioni ju dhe lanë dy lojtarë totalisht lirë aty poshkoshit, plus 5 është Kosova. Ja një tjetër gabim, duhet të organizohet më mirë, megjithatë bën vjedhjen Golemi, e kthen në lojë, por i takon edhe një Kosovës për një moment. Paloka, ja tani shohim Gjenerali i cili po avancon vetë, ndalon me tapet gjuhën, nuk shëron aty poshtë, është edhe një Nika, nuk ka mundësi të gjuaj, topet e Krypçi, dhe ka hapa. Nisja është me hapa. Kështu që i takon edhe njerë Kosovës. Ja, shikon edhe njerë hapat, mënyre e nisjes pra. Pas fintes,
ka hedhur këmbën para tribulimit, kështu që i takon dhe njërë Kosovës. Janë ndërkohë dhe njërë, Hazeri. Hazeri, cili po futet në zonë. Ndërkohë që qërvollon jashtë dhe gjuajtja e shpejt nuk ka shtuar Sheqiri, por topi ka dalë jashtë, i takon edhe njërë Kosovës me 13 sekonda. Ky sulmi tyre. Ja e Jupi do ta marr topin nga via fundore. Ndërkohë gjyqtarët duket diçka po konsultohen me njëri tjetrin. Duhet konsultimi me të tre. Nuk e di nëse është për pjesën e kronometrit. Siç dhe përmendën në fillim, gjyqtari i parë i ndeshjes është turk Ali Sakaçi. Po, për sekondat ka qenë, sepse një nga gjyqtarët i drejtohet tavrinës së gjyqtarisë dhe kërkon që sulmi të ketë 7 sekonda. 7 sekonda, jo 13 sa tregonte, por 7 sekonda. Ja vjen. Topi tek e Jupi. 3 sekonda duhet gjuaj e Jupi dhe hapa. Hapa, hapa në fund. I takon përfaqësuesës ton. Ja hapa, shikoni, i ka peshuar në fund dy hapat e fundit. Ja ku jemi tani edhe një me organizimin e generalit. Tek topi parë dy vete mbronin. Po që e udhëheq mirë topin. Pas e teknika ka një goditje, duket një faull aty. Jo shumë fair play, mesa duket edhe pak ndoshta edhe nervozizëm. Shumë edhe pak nervozizëm, regjia po na jep përsëritjen, por të shohim gjyqtari bën një paralajmërim tani, sepse shpikërisht Hazeri, Hazeri i cili do të vazhdon disi më gjatë pjesën. Po ja shikon edhe një herë pjesën e fallit. Ndërkohë që gjyqtari po i paralajmëron të dy, ja këtu është pjesa e fallit. Në pas ka vazhduar, një shtyrë edhe pa nevojshme edhe me krypçin. Me gjithë, gjyqtari i ka paralajmëruar të dy pra, të dy lojtarët, Generalin dhe Hazerin në krahun tjetër. Pra, për ta lënë këtë nervozizëm. Topin e ka krypçi. I cili me vështirësi e pason krahun tjetër teknika. Ka dhe 4 sekonda, kombëtarja jonë, duhet gjuaj, Generali futet. Vonohet, vonohet shumë, 0 sekonda. 0 sekonda dhe është disa ta herë që përfaqësuesja e Shqipërisë nuk arrin dot që të gjuajë brenda 24 sekondave, do thotë që mbrohet mirë nga Kosova. Ja ndërkohë ka marr Hazeri, pasin aty poshtë dhe sakt ka shnuar Sheqiri. Një nga topët e pak, le të themi që aty ka ardhur me gjithë shtatëlartësinë që ka, nuk është se shfrytzuar shumë. Por tani e ka qurë në plus 7 Kosovën, 31-24. Ndërkohë Generali, ja dhe njërë të krypqi, shumë lërë koshit për luan. Edhe kërë gjuajt e Lukës, Tedi Luka, nuk e shtuar. Ndërkohë që ja ku vjen edhe njërë Hazeri, pasin, debritimi është i mirë, i Jupit, realizon, shkëputet pak Kosovë me plus 9, tani 33-24. Dhe Generali. Dhe fal. Dhe ja dhe një moment i fal, tani po e mbron Gashi pra Generalin, jo më Hazerit. Ja ndërkohë dhe ndrimet. Është ulur pikërisht Gashi, Rinol Gashi. Dërsa e ka marrë organizimin Golemi tek përfaqësuesja jonë. Golemi, bukur kthesa. Nuk shënon. Me shpejtësi tani. Ja, ku është Hazeri. Nuk e rritë të japi pasin aty poshtë në qëndër. Ka dalë jashtë, i takon edhe njerë Kosovës me 16 sekonda. E ka marrë Gashi topin për të futur nga via nësore. Në kohë do të bëjë një zëvëndësim për fajsusja jonë, do të aktivizohë Jarecin. Dhe mesë duke do të ullet Nika.
Shondri. Hazeri, i mirë pasi, Gashi. Ja ku vjen dhe kjo gjuajtje për tre, jo e sakt. Aty në tabel, një farë mënyre ka marrë Paloka dhe niset për para, por ka fal. Fal nga Gashi. Ja ku bëhet gati për një lojë, tani Peçi, do t'ulet Hazeri. Ndërko që gjuajtë e lira do t'jenë për Palokën, sepse kujtojmë është plëcuar numri personaleve. Kosova ka shkaktuar 5 personale, profesion në 2. Ja ndërkohë dhe Syla bëhet gati për tyrë në lojë për Kosovën. Dhe qëmë dhe gjuajtë e dytë të Palokës. Nuk e shënon, shtu, top të veri izotruar me vërshisi pikrish nga Sheqiri. Pasim për para, nërko që i fort, nuk e ka zotruar do të Thaci, Bledar Thaci, Bletari Junior Prishtina. Tani Syla në loj, ullet edhe njerë Anes Gashi. I takon profesionistës tonë, 2 minuta 23 sekonda nga kjo periode dytë dhe pjesë e parë ndeshjes. Golemi, ja dhe vërtimi ti, Metmajder nuk ka shkuar aty në tabel, kome ka dal jashtë, i takon edhe njerë Kosovës. Shikojmë dali, organizimin e Peçit. Peçi pas blokut lartë, ka kaluar në një zonë, mëse duket formacioni hynë, duke pak në përri moment. Janë kraut tjetër të Syla, Syla që gjuan për dy, ashtu si pa ekuilibër, mirë po e ka gjetur koshin, ka realizuar. Dhe ka shkuar tani në plus 11 për fajsuesja Kosovës, 35-24, më pak se 2 minuta e kjo pjesë e parë. Ja dhe Krypçi, në kone cep, tentoj, Jareci provon dhe vërtimin, gjuaj dhe ti, nuk ka shkuar, Krypçi aty posh, provon me tabel, sërish nuk shënon. E Madi është kaktuar dhe një falë. Ndërkohë që ka kërkuar pushim tani trajneri për fajsuesës tonë, Lazimi. Ja, shikojmë edhe njerë aksionin e fundit, gjithë tentativën që patën lojtarët tanë. Dhe më te dhe falli i Jarecit në tabele sipër. Ndërkohë, ja, të dëgjojmë diçka dhe shikojmë nga stoli Kosovës. E për të pushimi që ka përfunduar, pra pame dhe bekim Adjunit, tani ka kryuar një avantaj të mirë me 2 shifra që në periodën e dytë. Dhe 5-24, 1 minuta 32 sekonda nga perioda e dytë dhe nga pjesa e parë. Shikojmë ndërkohë gjyqtari që i kërkon përfaqësuesit tonë pra që të kthehet në parket sepse pushimi ka përfunduar. Që duhet vërtet të respektohet sepse dy pushimet i ka marrë përfaqësuesia jonë, pra nuk mundet që gjyqtari më të jap një pushim ekstra. Shkojmë dëri. E ka marrë edhe njerë Eliot Peçi, lojtari Marigona Hill Prishtina, 1.79 gjatë. Bukur ideja. Ja dhe Syla shënon. Kombinim shumë mirë. Dion Sheqiri, që e mori topin e pa gjithë zonën dhe pa Sylën të haruar nga mbrojtja. Golemi kalon bukur. Dy lojtari kalon. Ja dhe gjuajtja. Edhe er tjetër, e kemë partë bëjt depërtime shumë mira. Duhet ndoshta tek gjuajtja tjetë me i kujdeshëm. E hapa duhet ketë zhytje. Sak, po, hapa, hapa, duhet ketë, por nuk është dhënë.
E kërkon edhe stoli përfaqësuese stone 39-24. Duhet ishin hapa. Ndërkohë që ka një shtyr. Ja edhe ja, shikoni momentin, është momenti fundit. Pjesa e këmbëve nuk dalloi, po këtu më mirë, po, absolutisht po. Kryetari e ka gabuar këtë vendim, është hapa. Edhe stoli ynë kërkoi në fakt menjëherë, por ashtu në euforie sipër pas aksionit, në fakt ishte një zhytje, por megjithatë me hapa. Dhe ndoshta edhe gjyqtari nuk ka mundur të ndaloj me njëherë. 50 sekonda nga perioda e dytë. Gjuajtja e golemit, jo e sak gjuajtja e lirë. Pra ka bërë disa depërtime të mira golemit, disa triblime të mira, kalime. Vetëm tek gjuajtja ndoshta duhet të jetë me kujdesshëm, sidomos tek depërtimet. Ndërkohë që ka një fall në tabelë, dhe shumë falle profesionistë jonë po i shkakton pikërisht kështu. Shohim tani, sekondat e fundit të periudhës dytë. Ja, depërtimi kërkon ndoshta edhe faull. Megjithë golemi nxiton, kërkon faull Peçi, por tek juajtja, sidoqoftë, topin e ka Jareci. Dhe ja dhe depërtimi në fund i Luka realizon Teddy Luka. Dhe jemi në 15 sekondat e fundit. Ja dhe depërtimi në fund. Dhe ka marrë Jareci topin tabel. Shohim nëse shfrytëzojnë këtë kohë që mbetet 8 sekonda. Golemi, depërtimi i tij, ja me tabel. E, kanë shënuar. Dhe një moment ku kanë ardhur dy aksione të mira nga përfaqësuesja jonë. 39-28, ulë diferenca. Kosova është me dy shifra, sidoqoftë ende është me 11 pikë. Megjithatë pak më parë u shkëput dhe ajo shkëputje mund ishte edhe më thellë dhe më e vështirë për të rikuperuar në pjesën e dytë, por këto dy kosha të fundit e kanë ndihmuar përfaqësuesit tonë të qëndrojnë në lojë. Është një 11 pikësh që është momentalisht dhe shkoi dhe më thellë që për pjesën më të madhe besoj të pikëve të Kosovës është prej ndoshta edhe gabimeve të vetë lojtarëve tanë, humbje ndoshta të lehta në gjuajtje. Dhe ja po shohim edhe disa nga momentet e kësaj pjese të parë, disa nga koshat e këtyre 20 minutave të para. Pra janë disa ndoshta neglizhenca, disa momente që mund të rikuperohen në pjesën e dytë. Sidoqoftë Kosova skuadër mjaft stabil dhe serioze në këtë pjesë të parë të ndeshjes. Pushimi i shkurtër miq ju lënë në shoqërinë e highlight-eve momente më të mira të pjesës së parë, e më tej rikthehemi për pjesën e dytë. Shqipëri-Kosovë, ndeshja e parë e Europianit, divizionit S, U18, meshkuj.
I mirëkthyer të nduar miq për pjesën e dytë të kësaj sfide Shqipëri-Kosovë, Kampionati Evropian Divizionit C. Është pikërisht salla Feti Borova që po pret dhe po organizon jo vetëm këtë ndeshje, po të gjithë aktivitetin. Ku janë të gjitha grupet e këtij divizioni. Çdo ditë zhvillohen 3-4 ndeshje, pra kjo është ndeshja e tretë, e cila është zhvilluar sot pra në këtë sallë. Është zgjedhur Tirana dhe Shqipëria për një nga kampionatet e moshave ku çdo mosh meshkuj apo femra ka 2 deri në 3 divizione. Dhe natyrisht që të gjitha organizohen në shtete të ndryshme. Ku përpara 2 vitesh po në këtë sallë në Tiranë është zhvilluar kampionati evropian i U16-s divizionit C, tashmë Shqipërisi takoi pikërisht U18-a. Natyrisht duhet jetë një plus për skuadrën tonë. E ka filluar ndeshjen e sot më mirë, në pak vështirësi në periudhën e dytë ku Kosova shkoi deri në 15 pikë avantazh. Dhe ja, me këtë 3 pikë tani shkon në plus 14. E uli në fundin e periudhës së dytë deri në 11 pikë. Megjithatë shikojmë çfarë kanë sistemuar nga gabimet e pjesës së parë. Shikojmë tani. Ja, depërtimin. Shohim se sa shpejt kombinojnë një kundërshtim i nisur nga Gashi, Rinold Gashi, dhe sa hapën mbyllësit 43-28 udhëheq Kosova. Luka Gjuan. Ndërkohë që Nika nuk ka shtuar. Me shpejtësi tashmë ja shohim dhe shumë lehtë ka arritur që të shënoj Rinold Gashi. Shikoni se si e ka nisur Kosova me këto 7 pikë të shpejta. 45-28 dhe është marrë me një pushim. Ja të dëgjojmë diçka në historinë e Kosovës. Vallimi çto? Kur ju sot, okrylloja. Jo, hajde. Hajde, hajde, hajde. Nuk kam çka me vizatu moçë. Sa se kjo, hajde më fal. Vetë po du pak poshtë komunikoni pro agresiv. Kur shpejt. Deli pak panaj. Hajde. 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 Rrë, kotë, Kosovë! Shumë tjeshtë Bekim Maxhuri, pra si të pushimin e morë për fajsuzja jonë, nga që nisi jo mirë kjo periode tretë, ndaj dhe Maxhuri dherë diku edhe nuk e kishtë planifikuar këtë pushim kështu shumë të shpetë, pas vetëm 1 minute. Dhe shumë tjeshtë i ka folu të ruen, pra përshëndrimi dhe të luen shpetë. Luen shpetë, nisa shpetë në kundërsunë. Edhe njerë, rinis kjoja. Shohem ndërko Krypçi. Edhe njerë Jareci. Pra ka për një zëvëndësim tani, është ullur Nika dhe në loj është Jareci. Shikojmë topi edhe njerë lartë, aty të këtë generali. Vazhdojnë të këtë topi në ajin, ndalonë, gjuën. Nuk ka shtuar. Ndërkohë kundërshtuesi Jakub vjen dhe depërtimi i sakt realizon Rinold Gashi. Janë disa pikë të tia që kanë ardhur njëra pas tjetrës. Ndërkohë depërtimi ja dhe kosh i parë për fajsuesin tonë në këtë periudhë të tretë pas 2 minutash. Ka shënuar pikërisht Paloka. Ka tani edhe një Hazeri, topin e cep, gjuajt e për tre. E, që dishme qëfar i ndodhi Kosovës me këtë saktësi, gjdo sun për shënon, Visare Jubi ka shënuar për tre, 50-30 shënon, tabela me plus 20, hapa, hapa, pa tjeder, hapa. Ndalon loja i takon edhe njerë Kosovës. Gjithmonë në nisjen, ja ta shikojmë edhe jetë përsëritur, në nisje gjithmonë gjyqtarët përshëllejnë dhe ndërhyjnë, pasi lojtari në të tillë rast merr një farë favorizimin ndaj mbrojtësit, ndaj edhe nuk tolerohet. Kështu që me plus 20 Kosova, sulmi takon atyre me Hazerin.
ka një shoqëri me faull. Goja ne e shohim edhe njëherë përsëri në fallin e fundit nga Paloka. Gashi. Ja kushte Jupi. Ndërkohë qarkullohet mirë jashtë Hazeri, gjuajt në fund. Nuk realizon Sheqiri kundër sulmi i Kosovës. Se shpejti edhe një Paloka, ja dhe kthehet edhe një lart. Konta organizoi tani Golemi, Deverton, ja me të majtën, nuk ka shnuar. Nuk ka shnuar. Edhe njërë sulmi për fajsuses ton. E Karimar edhe njërë Deni Golemi. Nërkohë që ka një fall. Ka një fall, do të njësë besoj nga via fundore për fajsuses ton me 14 sekonda. Edhe njërë, kjo është momenti fallit pra ndaj Palokës. Fallin ndaj Tedi Luka, ndaj Tedi Luka. Tani në lojë është i strefi, do t'ullet Gashi përfajsuese në Kosovës. Nuk është nesër po në orë 19, përfajsuese jonë luën sërish po në këtë salë pra në deshën e dytë si pas kalendarit me Moldavin. Ja dhe këtë dëvërtimi, bukur pasi. Golemit, por ndoshta asnjë lojtarët nuk mendonte që ai do e pasonte, ndoshta menduan që do e gjuante vet. Kështu që përfundon jashtë i takon edhe një herë Kosovës. Sulmi i cili ka 14 sekonda. E ka marrë ndërkohë. Hazeri luan mirë 1-1. Hazeri që provon njërë tjua e vetë, ka 3 sekonda, bukur pas i tek i strefi. Gjithë shka ka bërë Hazeri duke tërbjuar gjithë sekondat. Nuk mundet kështu. Një top i dhuruar në këtë mënyrë. Shohim, ka ndaluar loja. Si të qofë, pak më koshi i strefit shumë i bukur i ndërtuar nga Hazeri. A i tribloj dhe i shpesoj gjithë sekundat vetë, dhe sa dha asistin. Ndërko shikoni këtu interceptimin që ndodhi, me një top pasuar ashtu pa adres. I takon sulmi Kosovës, si të qoftë. 52-30. Ja, ndërko Hazeri, ka marrë dhe një organizim për Kosovën. Shohim, edhe i e ka humbur topin. Ka dashur të bëjë një lëvizje të bukur me driblim, por që në fund topi ka rënë në këmbë dhe ka dalë jashtë. Ja, ne shikojmë edhe një momentin e përsëritur. Po, ja. Edhe një për formacionin tonë, Jareci, gjuan për tre. Sakt. Jareci edhe një vjen nga stoli, nuk e nisë nga minuta e parë e kësaj periode, si në fillim ndeshjes. Mirë po, momentin që hynë në lojë, shënon dhe 52-33. Një organizimin e ka marrë edhe njërë Hazeri, pas me njërë të ke Jupi, e Jupi cili provon për tre, nuk ka shtuar, aty në tabel, luftojnë, por, momentin e fundit, ka marrë Luka, ja, një tjetër fall, fall i shëktuar nga Anes Gashi, dhe takon edhe njërë përfajsuesës tonë. Ja, shohim edhe njërë të përsëritur, kalimin, thush pra pengimin sa duket i Gashit. Ka duar këto 4 minutët parët, kësa periode shumë të vështira për fajsuesin tonë, sepse ka shuar vetëm 5 pikë në 4 minuta, nërko që ka shpërthyër kraut tjetër. Në kosha që ka shuar në gjitha mënyrët e mundshme, për 3 apo për 2, ja dhe depërtimi dhe ka fall. Ka fall të Golemi, do të ketë gjuhet e lirë tani. Ja dhe njërë e shojmë dëpërtimin e Golemit. Shojmë që për një moment e shfrytëzon trenerin për Elazim për t'i folur 4 lojtarëve tjerë pa marë pushim, sepse edhe 2 pushime janë për të deri në fundë ndeshjes. Ja,
Qëndron pra në 2-52-34. Shohim tani Hazeri e ndjek Luka. Shohim ndërkohë, ja shpejt Hazeri. Shkoi çfarë bën me topin, po në fund nuk shënon. Megjithatë vetë merr tabelë. Dhe ja rikuperimi nga Golemi. Shohim Golemi, pasi për tek Gjore. Gjore i cili në fund bllokohet. Ja, kundërshtimi nxiton pak gashi, megjithatë nuk e humbet topin. Çfarë tani aty poshtë e Jupi. Asaj nuk ka shënuar, ka një mbulim aty i mirë në mbrojtje, një bllokim. Ka marrë tani Golemi. Shohim Golemi. Ja, bukur pasi për Jareci, shënon. Shënon Jareci. Po sjell pik, mirë po edhe Golemi i ka dhënë shpejtësi lojës, i ka dhënë ritëm. Dhe asisti shumë i mirë. Tani në fund për Jareci. 52-36. Ne jemi me 16 pikë diferenca, ja dëgjojmë historinë e Kosovës. Çajra të lut. Çajra të lut. Çajra të lut. Ser. Na po dhe 22, duhet sot tipo, duhet me nek rezultat. Po që të solujnë e mëmë, që të solujnë. Na e në nëto, shkën të sulë me popo, që të duhet qëtë. Qëtë, po du me të po dur poshtë. Hajde vëllon, hajde. Hajde, hajde. Me po ndrojtë, në vëllon. Në mrena, në mrena, në letë të presë. Ba, hajde. Ba, hajde. Se po të nësi me fundë, do si shkën të fundë, se ju shkën të fundë. Hajde, hajde, hajde. Hajde, ja, pra, e të gjuëm edhe Bekim Agjunin, i cili... Fil, ka i... Fil, po, bravo. Hajde, fil, su dhe kurizë. Ja, pra kemi dëgjuar pak nga storyn, por më gjatë nga Magjuni, pra trajneri i Kosovës, i cili pa tjetër tani në këto 2-3 koshe që mori tani në fund, një fletë tive, duke kërkuar që të qetësohen, pasi të është një farë nëzitimi, pa tjetër edhe një tip vetë kërajësie për avantajin shkoj dherë në 22 pikë avantaj. Por, ja, me njerë këthejnë të këpikët, me njerë me Ejupin. Ejupi po luan një ndeshje mjaftë mirë, lojtari Rahovecit, si shde përmënda, 1.96 gjatë 18 vjeqë. Dëko Golemi. Golemi, ideja ishte mirë, por nuk shkoj topi tek Jareci. Dëko kundër shumë një kraun tjetër, të shpejt janë, të shpejt, me Thaçin, Bledar Thaçi, të këta i dy gjuhet e lira. Shkore sa shpejt reagojnë pas pushimit që more trajneri Magjuni. Shkore ndërkohë dhe gjuajtën e dytë. 55-36. Pra, Bledar Thaçi, 1.89 gjatë. Nërko që kanë rimarë dhe topin e tabelë. E Jupi, shpejt, pasi, ja, dhe ka një tjetër falë. Falë në mbrojtje. Që i takon edhe njerë skuadrës së Kosovës me një rivënin nga vija nësore. 14 sekonda. Në qëndër, tek Sheqiri. Në tiri është aty poshtë, i mbledh dy vetë rrëdhë vetës, ja dhe gjuajt e për tre, gjuajt e sak, por, topi meret nga Jareci, nëziton të rrë, në jatë dhe përtimi Golemit, shkojmë top, për një moment i zotruar nga Sheqiri, por pas, përfundonë jashtë, në takonë edhe njërë Kosovës, 55-36, 4 minuta nga kjo periode 3, ja këtu është ndërhyrja në fund, edhe nga Golemi dhe me përsi tani ka ndalë profesion, rikuperon një top të mirë Paloka, ja ku shkon shpejt aty tek Luka, Gjuan, nuk shënon, kundër sulm, për piqen dhe njërë tja vjedin i strefit, a je mbron mirë topin, ka sëri Shazeri, Shazeri pas blokut,
në katopin dhe ndërkohë që provon, po vet sakt Hajriz Hazeri 1.88 gjatë siç dhe përmenda. Apo futet me organizimin Golemi dhe njëherë ja pason Gjore. Golemi Jareci Gjore. Shpejt ja kthen Luka, ndërkohë depërtimi i Gjores sakt realizon Kedi Gjore. 1.92 gjatë. Këtu e ka marrë dhe njërë Hazeri. I ka dy mbrojtë saj për balë, pas i shkon poshtë dhe shumë letë me tabelë, po nuk e ka shnuar në fund Dion Sheqiri. Ja do të bëjë edhe një zëvëndësim tani, treneri Kosovës. Bja dhe kjo gjuajtje e Gjores, nuk ka shnuar, ka përfunduar topi jashtë, i takon edhe njërë Kosovës. Do të futet Huduti, ullet Sheqiri. E ndron trenirin edhe i flet, sepse ndosha është edhe i pak neglizhent, le themi, me gjithë mundësit që ka, me gjithë sotjartësin që ka. Plus 19. Shpejt luajnë, shpejt skuadra e Kosovës, edhe njerë e Jupi. A këtë edhe njerë për të Kazeri. Hazeri tiri po futet në zonë, ndërkohë me njerë të ke Jupi, atje në të sep, nuk vjen gjuajtë për pas ish posh, për të kë istrefi, nuk shino. Rimer dhe njerë Tomi Dabel, dhe në fund, gjuajnë, po, sakt. Dyherë rrish gjuajnë aji, derisa shënon, edhe njerë shkon në plus 21 pik, avantaj Kosovës. Kata shme Gjore. Ja ndërkohë Jareci gjuan, sakt. Sakt Jareci. Vazhdon të shënoj. 59 duhet jetë një korrigjim, besoj në tabelë, megjithatë 59-41, po tani korrigjohen pikët në tabelën e madhe elektronike e Jupi. Ja ku kthehet edhe njëherë tek Hazeri. Topi ka dalë jashtë, prej fundit është mbrojtjes, i takon edhe njëherë Kosovës me 3.6 sekonda. Dhe duhet gjuajnë shpejt lojtarët e Kosovës, duket Gjore është ndruar. Ka qenë shumë rëndësishme dhe kërkesa pa tjetër FIBA-s që tabela e sekondave mbi tabelën e koshit të ishte me të dhjetat, jo vetëm me sekonda, por dhe me të dhjetat në 5 sekondat e fundit. Që u arrit pra që të organizoj që tabelat e tjera të vini në këtë salë dhe jo ekzistueset. Nërko jam e shpeci, shkoj me Jupin dhe ka shënuar, dhe ka shënuar, vazhdo shkëputja. Ka marrë njërë Golemi 61-21 plus 20. Nërko që ka një falë në sumë të gjyqtari, tjetër sumë që i takon Kosovës. Ja ndërkohë dhe ndrimet, shturur Hazeri. Ja shkojmë falin, falin gjatë blokut i Aiden Rama. Ka marrë tani organizimin Pirus Peqi. Peqi, topi në cepa tje. Ndërkohë që Ejupi futet drejt zonës, ndalon, gjuan. Nuk ka shtuar top tabel nga Rama. Niset Golemi. Golemi që në fund ka marrë këtë fallë. Por numri personaleve, jo, nuk është plotësuar ende. Megjithatë është konsideruar në depërtim e sigur. Ja, shikoni fallin që është në trapsh e sigur. Ndaj dhe janë dhënë, jo, nuk janë dhënë gjyqet e tjera, korrigjohet, me sa duket, topi nisë nga vijansore. Takon përfaqësuesit tonë, 40 sekonda nga periudha e tretë, sepse nuk është plotësuar numri personaleve, 4 ka secila skuadër. Jareci. Këtu është edhe njërë gjuajtja, nuk ka shkruar Danushi, lojtari Teutës, ndërkohë që ndalon
Dalon loja, tjetër faul, 33 sekonda. Tani është personali i pesti përfaqësuesës ton, që thot ka gjuhë të lira. Ndërkohë ja dhe një moment e shënë përsëritur pjesën e fallave. Ndërkohë që do të kemi një ndrim. Ullet, ullet Jareci. Ullet Jareci. Do të luhet tani me 200 ratë gjata do të provoj përfaqësuesja jon. Futet Krypçi. Ka dhe gjuhet e dytë ndërkohë e Bledar Thaçit, lojtari i Junior Prishtina. 18 vjeç. 62-41. Nuk ka shkuar në të dytën. Me shpejtësi tani Golemi. Ka sekonda, nuk duhet nxitohet. Golemi depërton. E çon në cep mirë. Në fund gjuhet e Luka nuk e ka shtuar, aty poshtë luftohet për topin tabel. Ka dhe 18 sekonda kujtojmë. Por në këtë gjem, me sa duket, duke qenë se topi ka qenë në gjem dhe topi diskutueshëm i takon Kosovës, Jaku është. Ky gjem i takon Kosovës. Të dy lojtarët i kanë patur duar tek topi. 18 sekonda nga përfundimi i periudhës së tretë. Plus 21 dhe një. Jaku e shohim këtë dy luftim. Ndërkohë që e ka marrë shpejt Thaçi, duhet ta shmangin faullin Tanet dhe kanë arritur me Lukën ta vjedhin topën, ja depërtimi i tij në fund. E i vë duart Krypçi nuk ka shnuar. Ndërkohë pasi shpejt atje në cep, 1 sekond, ja dhe gjuajtja e sakt. E sakt në sekondën e fundit. Thaçi në sekondën e fundit e ka shnuar këtë kosh për Kosovën. 64-41. Shikoni se sa e kanë vlerësuar edhe këtë pak kohë që i mbetën. Pra sapo është humbur ai sulm nga përfaqësuesja jon me njëherë në kundërshtim 2-3 sekonda dhe kanë zbritur shpejt. Megjithatë, le të dëgjojmë diçka nga dy kamerat që janë në dy solat respektiv, ndoshta edhe nga stoli ynë, sepse deri tani nuk kemi patur mundësi të dëgjojmë diçka. Detar pushon TN. Fort, nuk e kemi marrë brap brap pushimin. Milni high post. E, Milni high post. Luka sprint marsh këtë që t'ja vë së ramë, mundësi dhe i prapë. E, fort për rebound. Qoftë se kemi mundësi me mjëllë dhe përtime. Po stil në fund linja pasimi do na e hapet mundësia me shku fast break. Dakor? Fort rebound të hapim fast break. Fort rebound të interceptime linja pasimi është në futur. Do agresivitet 2-3, nuk duhet rish me i men, okej? Okay? Okej? Okay? Agresiv, nuk po shvolum, edhe ti, nuk po shvolum, në dalë e rikë shkosë. Okej? Okay? Stand, gjithë kosë, provoke, shko prapë, prapa, dakor? Rebound, topi, sa më shpejt, ju i fast break. Qofë se jemi, e, qofë se jemi në situatë graduale, do të kemi Ramon, Martini, Nika, Luka, Golemi. Do të marrë gjithmonë blokën nga ana Ramës, Rama i këm posht, Martin bloku dytë, pesh, shetë cëtë mosh, Martin short roll, ok? Short roll të jeshtë razë për pasë. Bort, hej, ajde agresiv, s'ka maru loja, ajde, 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 Jemi këtyr tashmë pas pushimit, pra jemi lidhur dhe me stolin e përfaqësuesës tonë. Pra kemi dëgjuar Lazimin që i ka folur për mbrojtjen, duke kërkuar që të jenë agresiv dhe të mundohen të thyen sulme që të nisen shpejt në kundërsulm krahun tjetër. Shikojmë tani periudhën e katërt, çfarë do të ndryshojë tek skuadra jonë për ta ulur këtë diferencë, këtë diferenca është e madhe, ndoshta natyrisht që është e vështirë për ta barazuar brenda 10 minuta, megjithatë për ta ulur këtë diferencë, e cila ndoshta edhe emocioni ka patur të bëjë edhe ndeshja e parë dhe natyrisht është një diferencë e cila ndoshta nuk është shumë e drejtë, por që ka ardhur maksimalisht deri në 23 pikë pak më parë. Por të gjitha bashkë, natyrisht, edhe emocioni të luajtorit të tjera,
e gjithë Kosova është skuadër e cila është stabil, bën gjërat shumë korrekte në mbrojtje, por sidomos në sulm është mjaft e organizuar. Ja të shikojmë. Sulmi radhës, topi ka Golemi. Një kopje dhe gjuajtja, po, sakt, ka shënuar Krypçi. Edhe një diferenca me 20.66-46. Ndërkohë që Hazeri, një tentativë për tre aty nuk ka shkuar pikërisht Gashi. Mirë po tabelën nuk po zotërim dot sepse ndoshta nga që është kthyer edhe në zonë mbrojtja jon 2-3 dhe këtu ka një vështirësi në tabelë, ka një vështirësi edhe për të mbuluar gjuajtësit për 3 pikë të Kosovës. 69-46, Tomer ka Golemi. Pra e nisi periudhën e katërt Shqipëria me zonale. Topi dy poshtë. Provon tani me Krypçin, ka një dublim, e ka të vështirë, po ja vjedhin. Kënë shumë kraut tjetër e Jupi, ja Gashi, depërtimi dhe fall nga Golemi. Ndërkohë ja ku e shohim edhe njëherë fallin e përsëritur. Ja thret pikërisht organizatorit e tij, trajneri Maxhuni pra. Do të thotë diçka për sulmin e radhës, kujtojmë është futur edhe Maxharaj në lojë për Kosovën. Dardan Maxharaj, ai ka marrë tani organizimin, po bashkë me Azerin. Maxharaj është lojtari i Stogut, 17 vjeç. 1.91 gjatë, ndërsa lojtari që është në vijën e gjyqtyrë, Rinol Gashi, lojtari Trepçes Mitrovic. Pra i përmend klubet, po bëhet fjalë natyrisht për skuadrat e U18-s atje. Shohim ndërko Golemi, 70-26, Nika, shpejt tani tek Luka, tek Generali. Ja në fund, ja ka humbur topin gjithmonë, ka dublimet tek lojtarët me top dhe këtu është problemi, se duket tek lojtarët tanë që ndoshtë dublimet nuk i lezojnë dhe ashtë mirë për të pasuar shpejt, e Jupi. Ja pas, oh, totalisht pa vëmendje aty poshtë, i ka hirur nga kontrolli Nikës me sa duket. 72-26. Do bëhet gati edhe një herë Jareci që dy në lojë. Luhet i mirë në periudhën e tretë, vërtet luhet i mirë, shënoi. Edhe një Generali. Ja të kohë shohim edhe njërë fallin ndaj Generalit. Do të ndrohet Nika tani. Në lojë është edhe njëherë Jareci. Shikojmë organizimin e Generalit. Dalon. Topi tek Jareci, edhe njëherë Generalit. Shpejtani tek Gashi. Jaku depërton. Ndërkohë që nuk ka arritur shënoi, e ka marrë Luka. Ja, shumë triblime, Golemi futet, dhe në fund ka faul. Ka faul tek ai, do të ketë gjuhë e tjera. Ja, ndërkohë e shohim edhe faulin në fund, një faul që është shkaktuar pikërisht nga Maxharaj. Mirë, po është marrë një pushim, kujtojmë, është pushimi i dytë që merret nga përfaqësuesja jonë. Ja dhe kamera është pikërisht atje, ja të dëgjojmë. Megjithatë, le të dëgjojmë edhe Kosovën, padyshim të dyja stolet. Dakor, atak ofensiv rebound, jemi gati atje. Sprint back in deep. Dakor, agresiv funksiononi koshën. Kjo linja e pasimit. Pik, e përdo.
transition flow. Martin, web launches, ke vona si bloki, tu këtit pëse. Hajde, forte. Hajde, hajde, hajde. 1, 2, 3, Shqipëri. Hajde. Rikthehemi tani pas pushimit, vazhdon të kërkoj agresivitet Lazimi tek skuadra e tij në reagimin në mbrojtje. Në fakt, ajo që përmenda pritet ndoshta një ulje e lehtë e diferencës, gjë që nuk ka ardhur, madje është shtuar. Sepse vazhdojnë 2-3 gabime, 2-3 neglizhenca të mbrojtje, siç pam një rast pak më parë. Totalisht i harruar një lojtar aty poshtkoshit, pra 2-3 momente të tilla Kosova i shfrytëzon dhe shumë shpejt madje, duke shpenzuar pak sekonda, menjëherë një diferencë sapo ulet, shkon menjëherë mbi 20 pikë që nuk e kthejnë dot më lojtarët tan, sepse edhe minutazhi tani nuk i ndihmon. Apo jemi edhe njëherë me përfaqësuesen e Shqipërisë në sulm. Generali, cili po depërton, pasin e jep mirë, e fort atë mbrojtja poshtë, nuk është e lehtë për qendrat për të marrë topin, kanë gjithmonë një kontakt, një të shtyrë që kjo është ndoshta edhe arsye pse shumë herë ja përsërit Lazimin që të jenë më agresiv. Ja shikoni momentin. Në momentin Jareci merr një të shtyrë, e merr Generali një të shtyrë, pra thjesht është çështje lufte territori aty poshtë koshit në zonë. Por do vërtet agresivitet dhe forcë. Shumë ndërkohë dhe gjuetën e dytë. Qiriako, Generali, pra 1.84 gjatë, aktivizohet me ekipin e Elpis Kalithea. Ndërkohë, Jander, ko shpejt kundër Sulmi. E ka marrë të minda Bel Krypçi. Një mundësi për kundër Sulmi për tanët. Generali, cili përshkon vetë, dhe vërtimi nuk ka shtuar. Aty po është Jareci provonë. Ndërko që arrinë të pasoj, Magjaraj, nuk nëziton Magjaraj. Shpejt të këpeqi, peqi i tiri depërton në fund, blokohet nga Krypçi, bët gati gashë për tërë në lojë, më pak se 6 minuta nga fundi, dhe në fund, ja depërtimi i Jarecit. Për tarë të keqë, se si e ka umbur këtë kosh. Mirë po i takon edhe njerë përfaqësuesës tonë me 15 sekonda. Shojmë nga via fundore, është dhe Paloka në lojë tani për Shqiprin. E ja kalimi, shumë i bukur dhe zhytja. Ka shënuar në këto momente Krypçi. Një zhytje që gjithçka e ka krijuar vetë në këtë sulm, edhe shmangjen, edhe depërtimin, edhe koshin. Nuk o jatë shojmë sulmin e Kosovës, 72-50, nërko të të këndë sulm. Luka, bukur, këtesa, shënon. Ja dhe ovacionet e salët, për tarë kej që ndoshta kjo ndeshë sot nuk i dha një rezultat më të mirë, më emocionues. Me gjatë, e përmënda fakti që ka një publik të tilë në ndeshët u 18-ës, është pozitive, duhet punuar, sepse njerëzit gjithmonë dhe ndjekin basketbolin, duhet patur seriozitet. Gjatë gjithë vitit të klubët tona të djemë të ri. Pasi shikoni se sa vetë kanë ardhë për të ndjekur rrët 18 nësot. Top tani, tek Paloka. Paloka, që në fund nuk shënon në 75-52. Edhe njërë, top e të në cepë. Bukur e vizja e shpejt. Peqit. Ndërko që Tome ka Dadjashi, takon edhe njerë Kosovës, Gashi do t'y në loj. Ja, e shojmë edhe njerë blokon. Blokon ka ardhur pikrish nga Krypçi. Ja, vija fundore. Êshtë për Kosovën. Miko, një farë në zetimi e kanë zjerë vetë jashtë. 75-52, 4 minuta ka përfundimi kësa ndeshje. Golemi.
Shohim Golemi i cili pason më njërë tek Jareci. Jareci ka mundësi për 3, Gjuan nuk ka shtuar. Merë tani nga Gashi. Iset Hazeri, një top aty rëzo, shumë i bukur pasi. Shumë i bukur pasi i Hazerit që po bëri ndeshjet mirë. Dhe ka rritur të realizoj Memqej, kujtojmë Memqej është 18 vjeç, 2 metra gjatë, luan me Bratzvo. Ja ndërkohë dhe Tanët përgjigjen, Jareci vë një dorë, e kanë vjetur topin, shumë i ri për përfaqësuesin tonë, dhe ka tani, Jareci. Jareci cili depërton, derisa në fund, Gjuan, edhe zhytja. E bukur, sërish Krypçi, dy zhytje në këtë periudhë të katërt dhe fund ndeshje. Ja dhe njerë, nga një kënd shumë i bukur i kamerës tonë. Zhytja e Krypçit që pa tjetë entuziasmon publikum, e thashtë pak më parë, do është një rezultat tjetër, do t'ishte shumë i denjë, le temë për publikum që ka ardhur sot të ndjekin ndeshjen. Me që atë të gjitha arsyet i përmenda faktorët çfarë mund të kanë ndikuar, pa tjetër një emocion i madhë që kanë ndikuar, gabime ka patur shumë, ja, i shojmë, gabime ka patur dhe ato besoj kanë ndikuar. Sepse në tërsi loja mund kishte qenë më e mirë, po të shmangeshin një pjesë e mirë atyre gabimeve. 77-56. Në kohë dhe njerë të Kazeri, cili gjuën për tre, shënon. Shënon. Shkëm të një do të kemi ndrime nga të dy ekranët. E ka dhe njerë Golemi. Golemi cili depërtoni, hapet koridorin në fund me tabelë, sakt. Sakt, shënon. Ishtë nëtari shpet, luan mirë një me një. Dhe atë që përmënda depërtimin. Disa ere provoj, nuk pati fatë, do shtë në pjesë e partë, tani po shënon pjesë e dytë. 80-58, jemi drejt fundit. Në kërë gjyqtari jep një falë në sulm tani. Po hynë në lojë Sheqiri për Kosovën dhe Gjore për Shqiprin. Në këtu është edhe një me sa duket bloku i Memqej që mëtej është konsideruar si falë. Në kohë 2 minuta e 23 sekonda nga fundi. Është marrë dhe pushimi 3 dhe i fundit i përfaqësuesit tonë, le të dëgjojmë në stola të dy trajnerët. Hajde, hajde. Dakor, po. Jemi gati, fillojmë lojë tani, do lëmë 5, okay? Martin, prit e blogun mirë këtu, set good screen. Rregull, set good screen, katra, ve blogun mirë. Unohemi tutim topin, po sa më shpejt ke Martin. Kryo kënd në pasi për marrë stopin organizatorin, dakor? Kur luni atë pens. Po ja rec kuje. Po do ikësh tu më kush organizatori. Ikë më shpejt. Do stri. Tu do ikë pas. Për klasë. Vazhdo luj. Dakor? Mas kësaj kemi dy down me pick and pop për ti, okay? Okay. Gjy për 3 pikë, ose dhe për të, shive vetë. Hey, presa dje 3, du 3 shtë në fur, 10 sekund me fajt. Hey, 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 Imi rikëthyrë tani pas pushimit, e kemi dëgjuar lazimin, i cili si të qofti jep, kur ajo pa ngritur shumë kokën lartë për të parë tabelin e pikve, rezultati është ai që është 80-58 u veqë Kosova, e që atë jep kur ajo për këto 2 minutët fundit, nuk mund bëjnë asgjë tjetër, vetë se ta përmirsojnë edhe ta ullin diferencët. Ja, të shikojmë ndërkohë, kthesa dhe nuk ka shnuar Krypçi. Me gjithë të periode 4 ka luetur mirë, ka përmërsuar lënët i sulmuese. Sheqiri dhe në fund, Gashi, sakt, sakt, një rritar elegant. Shqipojmë edhe protestat të rinë nga lëtarët e Kosovës, por që topi takon për fajqësës tonë, pra 82-58. Fundi është 1 minutë e 57 sekonda. Me njërë me përfundimin e takimit, do të kemë mundësi të marrë një fjallë edhe nga trajnerët. Me njërë pas të neshës. Jakush ndërkohë Jareci. 70 vjeqë. Nga dhe gjuetja. Nuk e shnuar. Top nga Gashi. Shumë ndërkohë Hazeri.
Azeri cili pas blokut e Jupit, nuk e jep dot pasin ati, një vjedhje e Jarecit, nuk e që e ka topin, pasin e jep mirë, në fund, nuk ka rinë të përfundohet, nuk kundërsun, me gjithë të ka një interceptim që gjyqtari vërshëllen, po, vërshëllen sepse ka një mbajtje me së duket, Ndërko, ja dhe njërë të shojmë, nga Paloka, tu gjatë pasimit, Ndërko, ka ndrime, Jareci është shtullur, është futur edhe njërë Gjore, gjithashtu për profesionistët tonë, pra u aktivizua edhe Danushi, ja ku është dëmërtimi i Peçit, Ndërko, e Jupi, kalon me njërë të Kshëqiri, që Gjuan nuk shëron, ja ku Lemi, kundër shumë, janë tre kundër një, duhet të shfrytëzojmë mirë, Mirë po, është e vështirë, është e vështirë. Për të organizuar, Danushi dhe bërtona i pasin poshtë dhe në fund, ka një fall tek krypçi. Si që përmënda, një rëta 7 lartë në kontaren e 18 vjeçare, 2-10 i gjatë. Ja, 2 gjëdhe të lirë atë ti. Ndërkohë, gjuhet e parë, është sakt. Shikojmë edhe gjuhet e dytë, duket ka i nervozizëm mes Krypçit dhe Jupit, dhe gjyqtari ndohet t'i qetësojë të dy. I ka shënuar, e ka shënuar dhe dytë, pra i ka shënuar të dyja Krypçi, shtu 82 me 60. Ka padur nervozizëm gjatë ndeshjes, mes dy të rinjëtarve. Shkojmë të rinjë. Peçi. Ja ku është edhe gjuajtja e Jupit. Sakt. Sakt për tre. Realizon e i. 85-60. Ja ku është me shpesi edhe njerë. Golemi. Jemi në 20 sekundët e fundët të ndeshjes. Golemi. Gjore është lartë. Kur t'i bërë blokë. Pas me njërë të këtë Danushi, pas findes, dhe në fund sakt, për dy, në vizje e mirë, gjuhet e mirë, shëron, 85-62, janë ndërkohë dhe sekundat e fundit, i fort, pasi, Deljash, 4 sekunda kanë betur, 85-62, kështu Kosova po e fiton të ndeshje të parë të këti kompeticionin në Tiran, ndaj përfaqësuesës tonë, me këtë diferencë të thellë, 85-62. Shtu mbyllet takimin ndër miq, ndërkohë që do të ndjekim highlights-et për mbledhjen e pjesës dytë, me njerë do t'jemi poshtë në parket me të dy trajnerët për fjallën pas ndeshjen.
Mirë miq, jam me trajnerin e përfaqësuese të Shqipërisë U18 Melzin Lazimi, një rezultat që ndoshta nuk e prisnit për gjithë stërvitjen e gjatë dhe patjetër në një verë që ndoshta shumë të tjerë janë duke pushuar, por djemta dhe ju jeni duke u stërvitur. E vërtet, pavarësisht se rezultati tregon për një ndeshje pa shumë histori, kam përshtypjen që në aspektin mendor u bë diferenca më e madhe. Sigurisht që ndoshta skuadra Kosovës kishte pak më tepër cilësi, po kam përshtypjen që edhe rënja jonë mendore pas asaj të momentit të periudhës dytë ndikoi në këtë rezultat të thellë. Djemt janë përgatitur mirë, prisnim që të ishin të bashkuar dhe të luftonin. Megjithatë, është vetëm ndeshja e parë dhe mendoj që në këto turne çdo ndeshje ka fytyrë të ndryshme, edhe ndoshta fati mund të na përballi prapë me Kosovën. Duhet marrim ndeshje pas ndeshje, nesër kemi tjetër ndeshje të rëndësishme, kështu që duhet të rikoverojmë energjitë edhe sa më shpejt të fokusohemi që ti marrim më të mirën skuadrës, Pra cilësitë e këtyre djemve të shprehen në mënyrën më të mirë. Mendon që fakti që luhet në Tiranë, pra është një emocion edhe përballë publikut, edhe ndeshja e parë, gjitha këto kanë ndikuar emocionalisht? Po, besoj se po. Sidomos në këto grup mosha, në 18 vjeçarët, aspekti emocional është shumë i rëndësishëm, edhe mendoj që edhe ky fakt, pavarësisht se duhet jetë një plus, shpesh herë krijon atë ngërçin emocional që është një moshë delikate dhe shpesh herë këto luhatjet i kanë. Megjithatë, shpresojmë që kjo të jetë një eksperiencë e mirë për djemt edhe të vazhdojnë rritjen e tyre në ndeshjet e radhës. Okej, okay, faleminderit edhe suksese për ndeshjen e nesërme. Ja do të jemi tani edhe me trajnerin e Kosovës, urime për fitoren. Faleminderit shumë. Një fitore e bukur dhe një kontroll i lojës, një dominim sidomos në pjesën e dytë. Pas kisha thënë që dominim është, ndoshta ka qenë një dominim momental që na e kena shfrytzuar ashtu për zoj kombëtarën shqiptare që me të vërtetë është shumë e mirë dhe ka potencial jashtëzakonisht mirë. Po kjo është një fitore, po shpresoj që do të përsëritet edhe kjo, dhe shpresoj kombëtarët shqiptare që do t'i ballafaqohen në finale. Çfarë do të veçoni nga loja, ku përfituat më shumë tek ndoshta gabimet e përfaqësuesve të Shqipërisë? Po ne mendoj që fondi i lojtarëve. Të jem sinqert, është fondi i lojtarëve të cilë kemi na është bukur i madh, kusë nga ana është e kombëtarëve shqiptare pakës janë të mangët. Po prapse prap po e veçoj pakës më agresivitet që kena pas lojtarë dhe kemi disa lojtarë që mend vetë janë me përvojë. Në ndeshjen e radhës pretendoni, mendoni që mund të jeni edhe krye në krye të grupit? Po shpresojmë për çdo janë ardhur. Shpresoj. Faleminderit dhe suksese. Faleminderit. Faleminderit. Do të jem dhe me presidentin e Federatës Shqiptare të Basketbollit. Jam me zotin Avni Ponari, e uroj për aktivitetin dhe për organizimin. Jemi bashkë, ritakohemi që nga prilli i Ligës Unike dhe tani prapë për një eveniment ndërkombëtar, tani në Tiranë. Ajo që duhet theksuar është që organizimi i këtij evenimenti të rëndësishëm, do thoja unë, të U18-s në Tiranë është një ngjarje e rëndësishme jo vetëm për sportin në përgjithësi, por për basketbollin veçanti, sepse ajo i dha mundësinë edhe herë ekipeve shqiptare, i dha mundësinë edhe herë ekipeve të europiane të bashkohen në Tiranë, të vinë, të shohin se çfarë bëhet në Tiranë, të shohin se si është niveli i basketbollit, për cilën natyrisht që ne kemi ato mangësitë tona dhe po përpiqemi që të tregojmë nivelin. Ndeshja e parë ishte një ndeshje me Kosovën, natyrisht që ne tregojmë që niveli i shoqatave është akoma jo në nivelin e dur, jo atje ku duhet, por e rëndësishme është që ne pëmblidhemi dhe këtë vit me 6 ekipe kombëtare të grup moshave, mendoj që po bëjmë atë që është e mundur për ta bërë si federat, po bëjmë atë që federata mund ta bëjë, por shoqatat sportive, të gjithë klubet sportive që janë në Shqipëri, duhet të ushtrojnë stërvitje, zhvillojnë stërvitje në mënyrë që në këto përfaqësi, në këto grupime të japim rezultate të duhura. Ky eveniment është i rëndësishëm sepse tregon që Federata Shqiptare e Basketbollit është në krye detyrës ditë organizoj evente të rëndësishme, ditë organizoj kampionate të këtij niveli që është mjaft i rëndësishëm në shkallë ndërkombëtare dhe natyrisht që ndiqen të gjitha në sajtet e televizionit shtetëror, ndiqen në live pothuajse në të gjithë Evropën, duke bërë të mundur që Shqipëria dhe ky pallat sporti të jetë në syrin e
gjitha tyre shteteve që FIBA i ka antarët saj. Uroj suksese aktivitetit, uroj suksese ekipit, ishte ndeshja e parë dhe uroj që ndeshjet e tjera ndoshta do na japin rezultate më të mira dhe shpresojmë që të kemi edhe një ndryshim në rezultatin përfundimtar. Faleminderit. Edhe suksese deri në fund të turneut. Faleminderit. Mirë pra të nduar miq, këto ishin dhe intervistat e pas ndeshjes me dy trajnerët e presidentin e federatës. Është vetëm dita e parë dhe ndeshja e parë këtij kampionati europian për U18. Do të jemi çdo ditë me transmetimet tona. Nuk do të jenë vetëm të Shqipërisë, por do transmetojmë edhe ndeshjet e Kosovës, që kanë patjetër shumë interes, dhe deri në ditën e diel, që do të jetë dhe finalja e madhe e këtij turneu. Unë ju falenderoj që na ndoqët, sërish nesër në orën 19, ndeshja e radhës për Shqipërinë, duke i uruar kuqezimve të vegjël, sukses dhe fitore nesër. Deri nesër bashkë, mirupafshim.